Ka humbë çdo logjik proporcionaliteti masa që ka marrë kriminelin në gjykatën e shkallës së parë. Dhe ja këtu do jemi, do shkoj në burg. Artan Gjermeni, këtu do jemi. Do shkoj në burg. Jo vetëm për falsifikimin që i ka bërë dosje Servin Saljanit, por për faktin se i ka shërbyer si një shërbëtor i rëndom bandave më të rrezikshme në vend. Është një nga gjyqtarët që vendos çfarë thot krimi në çështje konkrete. Dhe do shkoj në burg. Dhe ato vetingun që u shmang me procedurë duke dhënë dorëheqje, ti i sigurt që do ja bëj Partia Demokratike e Shqipërisë. Sepse nuk mund të marrësh vendime që kalojnë çdo logjik normale në një vend me një demokraci të bri siç është Shqipëria, se nuk po flasim për një vend dhe nuk po pretendojmë të jemi demokraci funksionale. Por edhe në këtë nivel demokracie nuk mund të kalosh via të kuqe dhe të keq përdorësh si një bandit. Për dënuar pa ligj, pa prova, duke shmangur, a kemi qenë këtu ku i ka publikuar përgjimet? Ka marr lekë Ervin Saljani, ka dhënë lekë Ervin Saljani apo ka dhënë lekë siç dalin nga përgjimet zyrtare të prokurorisë, zyrtare të policisë shtetit për llogari Fatmir Xhafës? Kush ka dhënë lekë? Për aktorin që shpalli Taulan Balla dhe Edi Rama dy ditë pasi ne denoncuam dhe e gjetëm mas dy javësh, një kriminal të dënuar 20 herë nga gjykatat shqiptare dhe ndërkombëtare, e morën një dëshmitar tren, çfarë? Për dënuar dhe të futur në burg një deputet të opozitës. Më gjeni një vend botës ku ndodhë diçka tillë, për jashto Rusi edhe regjime autoritare. Dhe tentuan të njëjtën gjë, prandaj dhe përdor gjuhën që përdor. E mbani mend, keni gjuar ju ta thras spaku Taulan Ballën, në cilësinë e ministrit të brendshëm, doli në seancë plenare dhe tha: "Unë e di kush është i pa identifikuari në dosjen e Xhibrakës." E mbani mend apo jo? Në seancë plenare, ministri i brendshëm thot: "Unë e di kush është." Keni gjuar ju ta këtë çuar në spak kush është? Keni gjuar ju spakun ta thras kush është, mor zotri, se e di ke ti si ministri i brendshëm? Kush është ky person? Sepse plani ishte të krijonin të njëjtën skenar. Të gjenin një aktor dhe ta bënin Olds. Si të gjetën një aktor dhe e bën Geron. Kjo është ajo që pëndohë në rrë konkret dhe në situatën tërsi me denoncimet e opozitë. Nuk ka denoncuar kur, nuk ka dal kur blof Partia Demokratike, ma asë një denoncim të saj. Këshu na përqeshnin, edhe ku i thoshim Elvis Roshi është i dënuar, edhe ku i thoshim Valdrin Pietri është i dënuar, edhe ku i thoshim Agim Kajmaku është kriminel dhe i dënuar. Në të njëtën formë na përqeshnin. Pastaj ullin kokën dhe thoshin nuk komentojmë vendimet e drejtësisë, ku i kapeshe me drogë, ish kryebashkiaku i Vorës, që e bën hero, se po e baltoste opozita. Të njëjtën gjë na thanë dhe për Sajmir Tahiri dhe kushërinë e tij. Baltos opozita. Se kushërinë e Sajmir Tahirit ishin burrat më nderuar që kishte Vlora. A dolën kështu dhe e shpallën ministër kampion me kushërinë kampion Sajmir Tahirin. Po shkojnë në burg edhe kushërinë edhe Sajmir Tahirit. Që kështu e vërteta vonon, por del në sipërfaqe dhe këta e kanë bërë aq qëllum sa nuk ka propagandë edhe PR qëllumin ja përkthen në ar. E mirë kuptoj. Sot jemi të gjithë ka 24 orë që sot jemi të gjithë Ervin Saljani pa asnjë diskutim. Përgjithë i shpër shumë kohë është në fakt që zoti Xhafa ishte përpetuar që do të ndajë hakmerrje ndaj Saljanit. Në këtë kontekst po kthehem pak pas në kohë kur u bë amnistia penale. U përfol disa herë në atë kohë që do përfshihej edhe vepra për të cilin akuzohet zoti Saljani në pjesën e amnistisë. A u kompleksua Partia Demokratike për ta përfshirë këtë, pasi vendimi politik duket
ju e shprehni se cili është. Pse nuk e përfshit në amnistin penale? Sepse deputeti Ervin Saljani në mënyrë kategorike, por dhe zyrtare, ka dorëzuar një amendament që asnjë deputet i kuvendit Shqipërisë të mund të përfitonte nga amnistia. Kërkesa është në kuvend, sepse deputetët nuk e bëjnë amnistin për veten e tyre, e bëjnë për qytetarët, dhe ky qëndrim është qëndrim parimor dhe tërësisht korrekt. Pra nuk ka patur në atë rast asnjë diskutim të kësaj natyre, sepse vetë zoti Saljani ka depozituar një amendament që nga amnistia të përjashtohet çdo deputet i kuvendit Shqipërisë. Faleminderit.